Përshëndetje, shikues të nderuar të Radio Televizion të Kosovës. Jemi rikthy me edicionin Misionit Aktual dhe siç po e shihni, po lajmërohemi nga qyteti bregdetar shqiptar në Martezi Ulqinit dhe në fund e kena një muzikë të bukur, të lehtë për këtë mëngjes. Po ashtu e kemi edhe pamjen edhe më të bukur në pas shpinës time. Dhe sot në emision do të bisedojmë jo vetëm për këtë turizmin klasik, për detin, rënën, etjere, etjere. Po do të bisedojmë për jetën kulturore në Ulqin gjatë muajve të verës, kur edhe qyteti i Ulqinit vizitohet nga një numër i madh i turistëve nga Kosova. Për të bisedu dhe për të shpalos jetën e natës, por edhe jetën kulturore në Ulqin, e kam stuar me emision Musa Hoxhën, drejtojnë e Centrës e Kulturës në Ulqin. Përshëndetje, Musa, me dorën zemër. Përshëndetje, përshëndetje. Po të japë dorën. Të janisim me një pytje hyrë se kështo. Si ju kështë e thanë në shikuzve të RTK-s, si është muzgjume këtë pamje këtë mrapa me plazhin e vogël, me pjesën tjetër dhe me shpinë Kakalaja? Është njëherë mirë se keni ardhë, mirë se keni ardhë në shpinë tënde, mund të them kështu njëherë. Si është muzgjume këtë pamje, është shumë relaksuese dhe shumë pushuese. Mbas një ditë të lodhur apo një natë të zhurmshme, në gjatë natës, sepse Ulqini është vend turistik dhe aktivitete kulturore, por edhe jeta natës është e bukur. Edhe pasaj edhe zimi është më i bukur kur zgjohesh para detit. Po. Zimi është i bukur edhe këtë tjetër otë është art, art skenik, jo film, siç e ka emrin edhe lokali këtu, që menaxhon te Casa del Papel, seriali i njoftur në Netflixit, i prodhuar nga spanjollët, por ju jeni koreograf. Po. Edhe në këtë kontekst, edhe aktrimi në skenë është një koreografi e mendume mirë. Ja nisim me skenën verore. Skena verore është një aktivitet në Ulqin e cila mbahet në 30 vitet e fundit, është një bashkëpunim mjaft i thukët me trupat e ndryshme teatrore nga botë, rajoni, po edhe nga Kosova. Në tregu se çka mund të presim këtë verë nga skena verore në Ulqin. Në Kala, tek sheshi i skleverve. Po, unë dua në pikat ndoshta të shkurta të ju njoftoj për skenën verore. Skena verore ka filluar që në vitin 1988 të zhvillohet në qytetin e Ulqinit. Edhe ky është edicioni 34 që do zhvillohet. Edhe mbas një them lirisht mbas një vitit shumë të vështirë që kemi pas vitin e kaluar ku kanë qenë kufit e mbyllur dhe skena verore është zhvilluar në atë mënyrë që ka marr pjesë vetëm artistët nga Mali i Zi, meqense nuk i pas lejuar të udhtojnë, të na vinë turist. Këtë vit do të jetë ndryshe dhe këtë vit kemi të ftuar edhe nga Kosova, edhe nga Shqipëria, edhe nga Bosnia, teatrë të ndryshme, grupe muzikore, këngëtar shumë të njohur. A është alo sekret keni nga Kosova të ftuar apo tashmë këtë konfirmuar me këtë mundësi më na tregu diçka? Nuk është sekret, por jemi akoma në disa përzgjedhje, meqense skena verore do të jetë në ka fundi i kurrikut. Jemi në përzgjedhje, në disa përzgjedhje. Mund të bëj kështu, mund të them ato përzgjedhje janë disa grupa teatrore të cilët na kanë komunikuar, të cilët edhe kanë shprehur dëshirën të jenë në qytetin tonë dhe Ulqini është i hapur së mas për Kosovën dhe kemi teatrin nga Gjilani, kemi teatrin nga Prizreni, kemi shkollën e muzikës nga Prizreni, kemi këngëtar shumë të njohur nga Shqipëria, që është edhe unë pa them kështu pa hapës të pa them ata parë do të ndisë me Manjora në Albanin. Edhe sigurisht do të kemi edhe regjisor shumë të njohur edhe nga Shqipëria edhe nga Kosova. Po edhe ata kanë të pamundur mi thonë një Ulqinit, sidomos me këtë pamje këtu më pa çka thotë. Sa i bind kjo pamje ata e marr to sepse është një ndjenjë veçantë, sikur dëru me pi një kafe në këtë mëngjes. Është edhe pse vap, domethënë, megjithatë edhe kafe, edhe pse nxehet me këtë pamje të freskon. Apo se thonë Kosovë fladit. Është vërtet kur çdo artistit e kanë fjalën qoftë këngëtar, njëri i teatrit, kur e përmendim Ulqinit vinë në Ulqin,
do vi me njëherë. Po. Me kënaqësit më të madhe. Si e kështë konsideru të këtë lidhjen Ulqin Kosovë? Nuk është vetëm një lidhje biznesi apo jo, turizmi, ha? Ishte lidhje familjare. Ne jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin. Ne dim që edhe në kohë më të vështira kemi qenë pranë. Edhe kemi krijuar edhe familjarisht, edhe miqësi, edhe akoma vazhdojmë të mbesim në kontakte të ndryshme me familje të ndryshme të cilët kanë qenë edhe gjatë luftës, por edhe para luftës i kemi krijuar marrëdhënie shumë të mira edhe me shtetin, por edhe me familjen. Ju jeni koreograf edhe me keni edhe aktivitetin që merrni me koreografi këtu. Sa është tërhecë për rinin mu marrë me koreografi, me vallëzim modern ta quaj ose vallëzim profesional, gjithni duke pas parasysh këto mediat mainstream që shkojnë dika tjetër, shkojnë tek muzika, hip-hop, shkojnë të shumë gjona tjera. Sa është tërhecë se kjo, dhe më thonë, për perspektives të andë si koreograf? Faktikisht, në kohë të fundit, sikur, e kam fjallin për normal të zi, apo vetë në lëqin, sikur vazhdimet moderne për i të heken më shumë se ato folklorike. Në kohë të fundit, në kohën tim atëherë nuk ishte. Unë mbaj një shkollë vazhdimit, e cila është ka në repertoar pra vallëzimet moderne dhe që garojmë në shtetet ndryshme. Dhe shokë që nga rinia më shumë ishte kërkuar vallëzimet moderne, po hip-hopi, por normal që rrim duke e përsëritur trashëgimin tonë kulturore që është edhe folklori. Është edhe ajo vallja ndoshta më unike në trojet shqiptare, Dum Sharavellin. A ke emocione ti kur e interpreton atë? Çdo herë që dal në skenë me vallën peshkatare, emocionet janë më të mëdha, sepse provojmë që ishte, nëse ulqini njihet me perlen e vallës peshkatare. Edhe kudo që shkoj, kur i them jam ulqini, ju keni thot vallën peshkatare, është vallja unike në folklorin shqiptar. Po, është sepse nuk mund ta gjejmë askund. Ma dhe teksti nuk është bashkë krejtë Shqipë, dhe më thonë, është i përzim pak me ta quj në dialekt afrikan. Si është taj teksti? Dum Sharavelli, Jaravelli. Dum Sharavata, Jaravata. Vazhdojtë, lute? Dum Sharavelli mosë në ngërdhësh, se të fus një flakaresh. Në pikat shkurta, dhe më thonë, ka qenë një zezak që ka punu në anije të një kapitanit dhe a i ka lujt lojën e ti, që ta bëj kapitanin për të qeshur. Sa atërë s'ka pas internet, televizor, Facebook, kanë pas nevoj me bo një sed interesantë për me... Ka përvu që kapitanin ta animoj në mërtën, sepse komunikimi me një zezak ka qënë i shumë i vështirë, sepse gjua nuk ishte një të Shqipë edhe nga Afrika nuk një ardhjelit. Dialektit afrikani, po. Edhe kjo ka thënë Dum Sharavell, mos të ngërdhe se të fusë një flakare, sepse i bënd të ato grimacet e tia. Po, grimacet le vizit e valeve. A i ka vazu, kanë vazu të, ne i thonë bashi anijes, që është pjesa parë ma anijes, por edhe ato kanë pas një lagjët të tyre, me qenë se shumë ulqinak kanë bërë trekti, kanë qenë shumë të zotë në anije dhe shumë kapitan kanë qenë, edhe kanë ba shumë levizje nga Afrika dhe kanë prua shtu dhe familje afrikane në Ulqin, ku edhe sot jetojnë, dhe ato familje zezake, pra të cilët kanë qenë në Ulqin, kanë lytë këto lojra, ku edhe Ulqini pastaj e ka marrë pak lëvizet zezake, pak ka hedh lëvizje ulqinake me këngë ulqinake. Edhe ka linë Dum Sharavelli, po. Sa inspirohesh ti për kësaj vallë, ndoshta edhe me bani koreografi moderne me elementet të tila? Besoj që t'ka shkunmen me bëhatë? Jo, se m'ka shkunmen, por edhe e kam ba. E kem ba, okej, po kërkoj faljen se pas kem pa. E kam ba, por jo se e kemi shvëzu shumë, dhe më thonë, e kemi shvëzu për një rast kur dikush ka pas dëshirë që bëj një koreografi, ka arthë ose një i ftuar nga i huaj që ka ishdash të kryojnë një vale moderne folklorike dhe ish kryu nga vale peshkatare. Po supozojmë është mesi korrikut, mesi gushtit, është një ditë me re, nuk ka shumë diell dhe plazha Bushaticit. Ku janë ato vendet ku turistet nga bota, po qoftë edhe nga Kosova, mujnë me shku me të kalu ditën me papa, kulturë, të shikimi? Cilat janë ato pika? Ti u tregojnë pak shikuzve të RTK-s
për çka bëhet fjalë këtu. Atëherë Ulqini përposi është një qytet shumë i vjetër, 2500 vjeçar, gjithashtu kemi një, mund të them, trashëgimia kulturore është shumë edhe pa prekur, por edhe prekur. Njerëzit të cilët unë i them që të vizitojnë trashëgiminë kulturore është Kalaja, është muzeu, është Shasi, dhe ka edhe gjithashtu edhe Ullishta, Gjiri i Valdanosit. Ne momentalisht jemi duke punu në muze, muzeu ka normal që janë të gjitha veqet dhe të gjitha ato të cëtë një muze i ka, ku jo dhe njëftoj të vizojnë ku ishtë një historie e vërtet e Ullicinit, i shkulla Balshajve pra. Aty kemi Citadelën, pra ishte një qytet, bi qytet, ishte tani e kemi në vitin 2018. Baza ma vjetër e Kalas është ajo, nëse zgaboj. Ku ndodhë të muri ciklopik i lirë. Po, edhe bile në vitin 2018, kur ka marrë si drejtor, ka qenë e pa prekur, e pa pastruar. Nuk ka qenë e mirë mbajtër. Nuk ka qenë e mirë mbajtër, edhe në bas 30 vjetëve, ne e kemi hapë në bas me një, duke na ndihmuar dhe Ministria e Kulturës, ku me të vërtet ka dalë një pasori shumë madhe, ku janë rrëth 2000 kvadrat tokë, që është normal që ajë duhet të studiuar akoma, por është një pjesë shumë e bukur për vizitorët. Ka dalë aty edhe një gvendje në gurë, një personaj duke luftu me një dragua, po besohet se është Kadmi, një personaj i para historista që e ashtu. Aja duhet pak të studiot. Po, ashtu janë disa mendime fillestare, po të themi. Aja duhet pak të studiot, nuk isha dhënë mendime. Po, po themi nga jo që është biseduar mbi gjetjen vitin e kalum. Po, vetëm se nuk e kemi akoma se kemi... Po, po, e sakt, nuk është autentike, autentizuar, do thot, po është një tregus që thot se nësë shkohet ma poshtë, kush e di se që ka komu gjetë. Për ate do të... Kemi njësë të bëjmë disa plana për Ministrinë e Kulturës që të bëjmë edhe kërkimet e tjera të cëtë ndoshta edhe janë ndalë në atë kohë. Gjësi, në shasë kemi pas 360 kisha, aqë sa ka edhe ditë në vitë. Që që ne atje ishë edhe të ishë një pasurie pa parë. Êshtë liqeni shasët. Pa da, liqeni shasët në matë. Kraja pas taj si rajon për të vizitu, po së fundmi edhe Kriporja ka një sharm të vetin me flamingot pink, apo si i thojnë Nurqin Pembe. Në Kosovë në fakt Pembe, se Nurqin i thojnë Bakam. Falja saj që tani ka arthë ligji që në Kriporja nuk ka ndërtime, sepse ishmenduar që në Kriporja të bëndë ndërtime dhe jo falja saj që ke ndaluar ato dhe ka arthë ligji që atje tjetë pa prekur dhe tjetë një pik vizitore për vizitore të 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 qeftë të shofin në shpendet, është një pik shumë e bukur. Është bukur edhe e paprekun, dhe më thonë është një natyrë mahnitse. Po, tashti, është marrë dhe vendimi që Ullishtat mi u këthy prënarve edhe aty ka trashëgimi, dhe të thotë se janë Ullishtat, po e në ato kaldramet e vjetra. A keni me ndu ndoshtë në të ardhmen me nëzërë në pa ato, Musa, për mu paja rruga që është shkel para 300, 400, 600 vjetë e më shumë, se ata ullu janë mesetarisht 800 vjetër, dhe me thonë për ti milo, aty është doshë me bojnë rrugë. Tash, ta baj pyten, cilat janë gjasat cilën e mas 700 vjetër të arrahim atë rrugë, dhe me thonë, të hecim atyre shtigjeve, edhe pse jo edhe për hiking, edhe për turista, për të pa natyren. E shumë një ide e bukur, gana juaj, që me propozuat. Po propozuat si ide, si kështo. Dhe të në vërtetën, Ullishta ka ku që njerëzit nuk kanë hyrë në Ullishtat e veta dhe sot ato Ullishta janë këthim basë shumë viteve. Nëmërë që Ullishtat kanë pësu shumë dëmtime sepse nuk janë prekur, nuk janë shkallitur, nuk janë mimbajtur dhe ato kanë humbur atë frutin e saj dhe nëmërë që ka pas dëmtime shumë të mdhaja. Por gjithësi njerëzit më vjenë mirë që njerëzit janë njësë me njëherë basë lajmit, janë njësë ditën e partë që të që ti zbukurojnë. Po, se duhet me theksu se s'kanë guzuas me hi aty, deri vonë, dhe më thanë. Ashtu është.
Dhe sot ishtë falë politikanëve tanë, shqiptarë, që kanë arritë ta kthejnë. Më vjen mirë dhe shpresoj që ajo do të jetë një trashëgimi dhe mos të ndërtohet në atë pjesë, por vetëm jetë ashtu si ka qenë. Normal që ne do të bëjmë shumë si qendër kulturore përposht që të bëjmë kërkimet me anë të Ministrisë së Kulturës, sepse ne duhet të kërkojmë nga ana Ministria e Kulturës apo nga ministrat e ndryshme të bëjmë kërkimet. Gjithashtu edhe atje ka edhe shumë kronje të pa ndërtuar ose të lëre mbrapa. A kështu më sen interesant të më bën një shteg burimi i ujit që atje përpara i kanë hap vet njerëzit, sepse u ishta atje në fillimet e veta don ujë, don mjaft ujë. Po edhe ujë, por edhe vet për njeriu, edhe vet për njeriu. Kështu që ka shumë kronje të cilat duhet të gjenden, të ndërtohen, të vendosen se si kanë qenë përpara. Çka mund t'ju themi shikuesve të RTK-s edhe njerëzve në Kosovë? Ulqinë është një lloj siti i gjallë arkeologjik, ta quaj ashtu. Një farë mënyre ka të cilësh, mundesh me gjetë, në jam fort thymë në një pjesë të argjiles punume, ose edhe monelat vjetra, më tonë. Që ka disa njerës që i kanë bëhë do koleksione private duke i gjetë. Në të rëgohë pak për këtë anë të Ulqinit, dhe më thonë. Qëka mund me po në muze? Në muzeun që dikur ka qenë kishë, pas ta ishë bëhë gjami, ta është shëdru në muze. Dhe më thonë, e të rëgohë në dhatë të quaj dualizmin ose harmoninë, ose atë identitetin multikulturor të Ulqinit. Atëherë në muze mund të shifni të gjithë ato gjëra që nga Ilirët, nga Bizanti, Ilirët, nga Osmanët, nga Slavët. Edhe Venediku ndoshta pak. Venedikut, por edhe nga qyteti i Ulqinit që të qëtë i ka pas. Dhe manë të gjitha këto janë të gjërë, por në pjesë të vogla. Normal që shumë gjërë ndoshta edhe kanë humbur ose janë marrë nga ish, mund të them, ish Jugoslavia që ka qenë edhe sigurisht shumë pjesë kemi edhe në qytetet tjera të cilët janë marrë nga Ulqinit edhe në qunë në qytetet tjera. Kemi shumë gjëre në Beograd të cilët ne provojmë të i këthejmë brapa, por ishtë pak e vështirë, ma antë dokumentacioneve. Kemi shumë gjëre që janë në Cetinje, por që normal që ato mund të këthehen me revers, të cilët edhe i kemi dhe ne edhe disa janë në form të këthimit. Por unë them se të gjithë ato të cilët i nëmbrova mund të gjeni në muze. Por do të ndalim diçka që ishte bukur që ne përpos skenër zverore, përpos turizmit, ne kemi edhe aktivitet tjera që ndoshta edhe nuk e i njoftuar. Në fakt, pyetja e me arsme ishte cilat e aktivitetet tjera kulturore, po adit në surprizon atë rëga. Ne bëjmë edhe Festivalin Internacional të Folklorit. Pra, ishte viti i 7, i cili do bëhet Festivali Folklorik Internacional, që kjo do zhvillohet në muajin shtator. Dhe presim rreth 13 shtete të vinë. Domethënë nga Polonia, nga Kosova, nga Shqipëria, nga Kroacia, nga Maqedonia e Veriut, kemi pas edhe nga Rumunia, edhe këtë vit do të jetë nga Rumunia. Do të jetë një festival internacional të cilën ne e zhvillojmë qytetin tonë. Kështu që gjatë shtatorit kjo ishte edhe një fest e Ulqinit, normal që do të ketë edhe programe të tjera kulturore, por edhe sportive. Po. Por edhe traditën, po vazhdo të lutem. Edhe në shtator do të kemi edhe një koreodram, të cilët e kam krijo vetë si koreograf, por edhe me regjit Edina Mustafiq, që jemi bashku që të bëjmë një koreodram që të bëhet fjalë për Floçkën e detit apo Sirenën. Floçka, interesant. Apo Sirenën si e që nga të... Kur e përmendë Floçkën e detit, Floçka detit ndodhet edhe tek fjalori enciklopedik i mitologjisë. Nëse zgaboj Butum në vitin 1984-85 nga Rilindja, po aty është një gjë interesante se kur
e lexon përshkrimin, thotë është një grua veshur me të bardha, me flokë të zezat, mlu me ftyrën, edhe duke thu se edhe filmi Rrethi është i inspirum. E bave horore. Po jo horor, po në atë kuptimin se ka një farë ngjashmërie kur e shikon atë. Po jo horor, është bëhet kuptimi që si bjen një gjallës nga deti, vazhdoje të ashtë. Ne kemi kesh një legjend ulqinake për floshkën e detit, e cila një peshkatar ulqinak i dashuruar mbasaj mund të them saj floçkës së detit ta gjej floçkën e detit, edhe bën luftë në det që ta kërkoj. Edhe në fund fare e gjen, e nxon me ato rjetet e tija edhe prindë shtëpinë e vet. Ku ja hek mishin e luftat, po. Ja hek mishin dhe mbas një kohë ban e marton, krijon familje me të dhe pastaj ajo ata thret prap deti. Pa. Dhe ajo kthehet prap te deti dhe ja lën peshkatarin me vetmi. Pak kesh një legjend në thash shkurt, por kjo ishte vendosur si korodram dhe do të jetë në shtator. Shumë interesante duket. Do t'ju ftoj edhe juve nëse keni kohë. Patjetër. Do bëhet mute kalaja ulqinit në. Po tash po emri Floçka detit në Kosovë do ishin thënë Loçka detit apo jo? Po ja hekem fën Loçka detit, domethënë sirena. Lidhja e tokës me detin, dhe më thamë. Edhe një farë mënyrë, edhe Kosova, tokë, ulqinit, det, një lidhje, të qyre ashtu, dashurie për vlerët e ndërsjela. Êshtë të vërtet, mund të qyre më dhe ashtu, se ka të bëjë dhe kja. Po, një farë, të qyre ashtu, semantike, një farë semantike nga emërtimi. Po, Musa, ti nëse zgaboj, mera sot ka pak me sport, se edhe koreografi është një loj sportit, do të levizje me bo. Edhe jenë në kampionat e Evropian, 2020, kush ka me fitu si mështë e, ose ma mirë, ajde kush janë favoritet? Për mua Franca, nuk e di. Franca. Edhe pse i du Spanjolt, për qenë Spanjolt, por e shofë prapë të Franca, pa. Unë e mendoj, nuk e di. Qka me ndonë për Belgjikën, unë jam e Belgët këtë herë, edhe jam i bindun që, bindun, e kam një ide, një mendim, se nuk është jam një profesionist i parashikimeve, është që kam një ndjenjë që ata kanë zelin matë malin për të me fitu. Edhe ka një ekip interesante. Pse për të përqenë ty? Pa, një mendim e kam dhanë, sepse është një problem, kur ke një ekip me yje, është pak ndoshtë edhe problem i menadžu, si thute? Atë nuk e di, nuk do të hyjë fort në fushën e sportit dhe në menadžimin, nëse si e bëjmë, por... Deshan e ka, nuk e ka letë, i ka në fakt dy ekipet para, edhe rezervat janë ekipe parë. Ashtu ishtë, por mandaj që prap Franca, por të ashti edhe Kroacia ishtë të ragu si një ekip shumë e fort, që, por nuk i djetë, kjo ishtë top ishtë i rëmbullakt dhe nuk i djetë kur se si ku do shkë këshu që... Se përshamu këtu e kam, jam. Franca me Zvicrën, Kroacia me Spanjën, Belgjika me Portugalin, Italia me Austrinë. Unë e këtu mendoj që do dalin këtu, do të thotë, do dalin Franca me Belgjikën, ja, këtu në gjysën finale. Atu nuk e dihet prapë që ka ndodhë, e kurse këtu po parashikoj Anglezë me Gjermanë, dikush do kaloj të ata, edhe këtu tash është normalisht Holanda, po ndoshtë edhe Danimarka mund të pas një zëllë për me lujtë për Eriksenin. Si është ati? A menon që mund të pas një gjëtë pa parashiku me këto? Pa, unë a tha që për nga partë topi ishtë i rëmbullak dhe kur nuk i dijet. Dhe me thënë, gjithmonë ne shkojmë si për dësaj se ndoshtë që ka qenë para 3 viteve apo para 2 viteve kur ka qenë. Dhe si pas lojtarve të qëtë momentalisht luajnë edhe në Champions League. Edhe e dim se... Mbappe-n e kanë shumë shpejt. Po kanë edhe... Normal që edhe shtetet tjera... Ngolo Kante e kanë pastaj me sfushorin fantastik i cili normal. E fitoj Ligën e Kampionëve. A e fitoj Ligën e Kampionëve? Është e vërtet. Për ata edhe këte vit pritet që do tjetë një luftë e madhe mbes me gjithë këto ekipat shumë në të njohura.
edhe do shohim, nuk e di çfarë. Po, më qenë interesante, më po. Do të jetë interesante. Për fund se në minutat e fundit të misionit, çka ju kisha thënë turistëve nga Kosova për bukuritë natyrore, por edhe kulturore të Turqinit? Unë ndoshta për bukuritë edhe anën kulturore. Po mjafton mirë pa këtë pjesën këtu. Nuk ka nevojë ti tregoj sepse të gjithë turistët nga Kosova e dinë se ku është Ulqini dhe çfarë bukurie ka Ulqini dhe normal që nga ana kulturore i tregova pak a shumë se çfarë do kemi, por unë ndiftoj të vinë dhe të na vizitojnë. Ishte vitin e kaluar nuk kemi pas edhe na kanë munguar edhe unë ndiftoj këtë vit të kënaqen, Ulqini ju mirë pret. Faleminderit shumë Musa, po të përshëndes prap me dorën në zemër për shkak të pandemisë, po ta dha jap dorën. Faleminderit që ishe me ne ndonjë kohë. Më në dha një bisedë në këtë pamje kaq të bukur. Faleminderit. Shikues nderuar të Radio Televizionit të Kosovës, kaq për edicionin e sotëm, bisedum me Musa Hoxhën, drejtorin e Qendrës për Kulturë këtu në Ulqin, mbi ofertën kulturore, trashëgimore të Ulqinit për ata turist nga Kosova që përveç plazhit dëshirojnë ta eksplorojnë edhe trashëgiminë kulturore të këtij qyteti bregdetar shqiptar në Malë të Zi. Tani ju falenderoj që na keni përcjell. Vazhdoni me qëndrim me kanalin e parë dhe tretë televizionit publik Kosovës dhe mirëmbesi Gaon Xherxhi me këtë pamje mahnitse në sfondin tim.